19 familje të fshatit Floq në bashkin Korçë janë pajisur me lejen e legalizimit për banesa të reja, të ndërtuara pas tërmetit të vitit 2019. Prefekti i qarkut të Korçës, Nerti Ljole, që ka shpërndar lejet për banorët e fshatit Floq, ju premtoi atyre se pas 30 ditësh do t'ju jepen edhe certifikatat e pronësisë. Jemi rikthyer sot në fshatin Floq, një fshat i cili është prekur nga tërmeti i vitit 2019, në muajin qershor dhe nëntor. Dhe fal mobilizimit edhe strukturave të qeverisë u bë mundur ndërtimi i banesave dhe sot së bashku me drejtorin e rajonal të Agjencisë Shtetore të Kadastrës kemi përmbyllur procesin e lejeve të legalizimit për 19 objektet e rindërtuara, që ka qenë edhe një kërkesë e ka hershme komunitetit dhe fatmirësisht kjo procedurë pati sukses dhe dua të falenderoj njëkohësisht edhe drejtoreshën e përgjithshme të Agjencisë Shtetore të Kadastrës që bëri të mundur përmbushjen e këtij detyrimi edhe që i pajisi gjithë banorët me dokumentat respektive për banesat e tyre. Nesim dhe Fatli Ramolli, dy prej banorëve të cilët u pajisën me lejen e legalizimit, u shprehën entuziazm dhe falënderues të institucionit të prefekturës dhe institucioneve të tjera që bën të mundur legalizimin e banesave të tyre. Falenderojmë prefekturën, punonjësit e prefekturës, qeverinë që na bën shtëpinë, edhe gjithë pjesëtarët falenderojmë që ardhën këtu gazetarë e punonjës të kadastrës. Ju faleminderit. Ndihemi shumë mirë, do ndihemi që kemi pronën tonë. Se kështu ndjeshim kot. Tashi për shembull ndjehem që jam pronari kësaj shtëpie. Jemi minjos. Ju faleminderit shumë shtetit, prefekturës e të gjithëve që na vlerësoni edhe na jepni për shembull atë që na takon. Jemi të lumtur, jemi të gëzuar që kemi një pronën tonë reale. Në qershorin e vitit 2019, tërmeti i fuqishëm që shkundi ju glindjen kishte epiqendër fshatin Floq, në të cilin u dëmtuan qindra shtëpi duke lënë në qiell të hapur një pjesë të banorëve.